Simone Ciocco, ciacche, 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 cui difetti, cui difetti, cui difetti. Ca parla të mi, folia, ti hë foli, dhe i fasë, shko foli, shko foli, që ve bishti, ja bishti, ja fshesa, bishti fshesës. Ha më foli, shko foli, kësi e shikona dhe. Të la vetëm Çoko, erdi në lokal dhe të la vetëm. Urdhro, ja ku e ke. E ku është profesori. E shumë të gruja uja, ty të goca huj, e urdhra. Ja. I e shumë goca suj për ba. Të me thënë, kjo është komplet profesor doktor. Urdhra, shive ku e ke. Urdhra, edhi. Ja. Kërë e shef për ba, që të nga e i gjo kjo, të është në këtë moment. E të me shme, Çoko dhe lëngjiu. O, Çoko, Çoko, hajde këtu e legin, hajde. Hajde legin. Hajde legin, gocë rrat, hajde këtu. Ua, të me shme, ajo që i bën foto, shifa, ajo i bën asë i bën foto. Ajo u knashme, ato shifa. Ebi, sa të ka marrë mama koca, i ka zënë të bukuroshen e parë edhe po meret në atë, ta shi? Në dy komshen. Ti me katët ka lënë këtu si legene. Rine këtu, prit Çoko. Shi se ushtu të shi, ushtu familja o bon tre. Apo katër, sa janë do? E të mërshme. Çoko? Çok? Shkoj, atje, do të gjoj, atje. Shkullin. Urdhro, një ku Çoko, pa pikë turpi, është në ka përdalje gjithë, edhe urdhro të tashi. O Çoko, po të shike legin ma. Hajtë më se ke lënë kosën ti ma ti vetëm. Kullin. Se ta të regoj unë të. Ku ishe dhe tani? Ku ishe? Ku ishe më me këna le vetëm më? Ku ishe? E le e bin vetëm, ku ishe? Ha më ku ishe? Fol tani, ku ishe? Pse na e le e bin vetëm? Ku ishe më? Çoko me ty po flas? Më të matur atë bishi si fshes. E bi ku të la vetëm më mama? Po të la vetëm më bish? Të la vetëm kë? Kë zdrala? Ure, Çoko, pse ma le gozën vetëm? Ha, shko më rria ndej, ma ato qupat e bukra. Më qenje ti, qenje ti. Po se me ndonë të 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 të